Këto duar të rëkitje për konsensusin për dekriminalizimin nuk zjatën shumë. Opozita braktisë sallën duke bërë qartë se majorancës i duhet përmbushte edhe tre kushte të tjera të saj në mënyrë që të rikthente marrëdhënie normale në kuvend. Kryeministrin Berisha tashmë niste një fazë re të cilën e etiketoi si më shumë se bojkot. Se quni bojkot, quheni më shumë se bojkot se në mënyrë absolute. Do të thot më shumë se bojkot, të gjitha opsionet janë të hapura. Është i hapur dezintegrimi parlamentit. Largimi me ligj Armando Prengës, dërgimi në kushtetuese për interpretimi lishmërisë së mandateve të deputetëve Kokdhima, Leskaj dhe Suli, të cilët akuzohen për përfitim fondesh, si dhe mos blokimi komisioneve vetimore të kërkuara nga opozita, janë tre kushtet e tjera me të cilat opozita kushtëzon prani në kuvend. Por sipas paneli Majkos bëhet fjalë për një pretekst për të mos votuar reformën në drejtësi. Përshtypja ime, dhe jo vetëm imja, është se gjithë kjo që po bën opozita është me një arsyetim shumë të thjeshtë. Reforma e drejtësisë të mos votohet në këtë kuvend. Unë vetëm kaq dua t'ju them, qoftë kolegu tim Berisha, qoftë atyre që drejtojnë Partinë Demokratike. Në këtë vend reforma e drejtësisë do të votohet. Nga ana tjetër, kryetari i kuvendit deklaroi se kushtet do të shqyrtohen në përputhje të rregullores, por pa ultimatume. Ilir Meta ka komentuar jo pa humor kërcënimin e Berishës se do të braktiste kuvendin, duke quajtur atë si elementin që e bashkonte me Ramën. Ndoshta mund të ketë në një shërbim jashtë vendit ose diçka e tillë. Doktori është ndarë me kohë nga bojkoti dhe jam i bindur që do të vijoj të japi kontributet e ti dhe me eksperiencën e ti t'i ndihmoj edhe përfaqësuesit më të rinë Partisë Demokratike. Ju personalisht do negocioni ta riktheni? Mos më detyroni të them që po la doktorin mandatin. Do lini dhe ju? Mund bëj dhe unë ata, ju lutem.